procesi akoma s'ka nisur, kështu që nuk flitet për jashtim. Ndjen për jashtuar, si do të thotë? Prit, se çfarë ndjen, do të them unë. Partia Demokratike është e hapur. Jo vetëm në këtë proces, por ka qenë e hapur vazhdimisht. Që nga dita që në krye të saj është zgjedhur Sali Berisha. Ju jeni dëshmitar të thirrjeve të vazhdueshme që kemi bërë që nga data 7 mars e vitit kaluar dhe më pas për bashkim, për unifikim të gjithë qëndrimeve, veprimeve, taksionit, politik, opozitar, kundër regjimit. Thirrjet kanë qenë të bashkohemi. Elona po ju pyet për negocat për te kamerave, jo për thirrje publike. Dera ka qenë dhe vazhdon të jetë e hapur. Dora ka qenë e shtrirë dhe do të vazhdoj të jetë e shtrirë për çdo demokrat. Ka pasur tendenca për të afruar për çdo deputet të Partisë Demokratike që ka një synim, luftën me regjimin dhe jo luftën kundër Partisë Demokratike dhe demokratëve. Kjo është, a ka patur negociata? Nuk ka çfarë negociatash mund të thuhet, kur ne kemi thënë kush do të kandidoj, deputet, jo deputet. Mjafton të jetë kundër këtij regjimi, të vi edhe një më fal si që si të fal. Unë si drejtues i emisionit dhe një më fal që po këmbul. Gazmend Bardhi, zoti Bardhi, ju ka kërkuar të bashkunoj në një formën e si tjetër? Zoti Bardhi nuk ka kërkuar për asgjë. Zoti Bardhi, jo. Okay. Zoti Eliberi? Më fal. Pyetje për kuriozitet. Kush i paguan rrogat e Partisë Demokratike sot që flasim? Kush firmos? Unë ajo që mund t'i them është kjo, që nuk ka as nevoj të kërkoj askush. Askush. Dera është e hapur. Ne primarit nuk i zhvillojmë vetëm për ato që duan flamur nokën. Jo, primarit janë për çdo demokrat, për çdo opozitar, që kërkon të luftoj regjimin dhe kërkon të bëhet bashkë me të tjerët për të rikthyer bashkit në duart e qytetarve dhe jot në duart e qeveritarve të regjimit. Kjo është e gjitha. Këtu përfshien gjithë. Tani, ju thoni me deputet veçant. Po çdo deputet, në rase ka një ide, është i mirëpritur. A i pretendon që është sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike nga Nagoja? Tash ti, shiko. Ambasadori amerikan e tha që njoh Engeleda Libenin kryetarin detyrim. Ju a them unë. Ai mund pretendoj, shiko, nuk është ai. Kushdo mund pretendoj çfarë të dojnë kokën. Mirë, më fal. Thesari i shtetit. A një Gazmend Bardhin do të dalë edhe aty? Dhe firmos ai për rrogat e administratës partisë. Do të dalë edhe aty. Se un mund pretendoj sot dhe të them un jam princi i Uelsit. Nuk më ndalon kush të pretendoj unë. Po kush jam unë? Kush jam unë? Problemi është jo më falë. Kush jam unë dhe am njef Uelsi për princ? Am kanë zgjedhur Uelsi për... Jo, kjo është çështja. Tani, pretendon, demokratët kënë njofën. Demokratët kënë kanë zgjedhur. Kjo është përgjigje politike dhe është korrekte. Kjo është esa, më falë. Tani, ju thoni, pse ju do kërkoni llogari mua, pse Edi Rama ka marrë pengë, vulin e vjetër dhe logon e vjetër të Partisë Demokratike dhe urdhëron të mos njifet vula dhe logoja reale që kanë vendosur demokratët. Jo, kjo, po, se... Falë, të lutem. Kjo nuk është si zhbëri e lesiona kur përgatis një programin një koment shumë të bugur. Zoti Zafo, mund të shosh dhe nga këndë vështrimi tha që Gaz Bardi nuk blokon punën administratës së Berishës. Dhe me ndonjë falënderim dhe soj nga shëtëmi shumë administrata Berishës si thash, por shë administrata Partisë Demokratike. Jo, ju a them unë një gjë. Tani, pse i mban, ju do më thoni pse mban peng e dirama. Po kjo nuk është pyetja ime për mua. Pse? Unë ju ja përgjigje. E dirama intereson të mbaj peng vullën, të mbaj penglogon, intereson t'i fryzë zjarit të përqarjes opozitës për dit, intereson të përdor si marioneta, 1, 2, apo 3, apo ndonjë tjetër, brenda deputetet opozitës.